të ditët të cilët janë të privuar nga shqiqimi Allahu, gjithashtu janë ata të cilët përbetohen, besatohen në Allahun për të shit një artikull dunjos. Del në bazar, vjen mishteria, thot, valla, billa, talla, më kanë dhonë që kaq, pa i dhonë, gënjen, mali vetë si banë qaq. Në gjallë këtë adit të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, transmeton e Buhurejra, që thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, tre lloj njerëz është që Allahu nuk ju flet, nuk i shiqon ata dhe nuk i pastron. I pari, njoni betohet banbe pasha Allahun, mere pasulin, se ne mini u i zijet. Do është do të eruin me andru që mu zi. Me pasulin, se pasul të tove. Kur dale a jenë shpim, pasul Kërgistoni. Betohet në Allah dhe thot, pasha Allah më kanë dhonë kaq, po se dhash. E disa për e përbara, ato ma pak që ju kanë tutë Allah. Kër ka mojnë lopën me qitë në bazar, gruis ka thonë, e s'kam, jepëm një mjero. Që të jepëm një mjero s'kam? Jo, jo. Po i në bazarën me ti jepëm një mjero, që i ku dalë në bazarën, një dhe, valla më kanë dhonë një mjero. Ndërsa ti ta shë maronaj. I po të ti tre mishteri, 1.100 euro, a mos e dhash. Ma ollë që i po nësë 800 euro, i 1.100 euro. Pra ata që betohen Allah, dhe thot për jameri Allah, në veçanti, ata të cilët betohen pas i këndije. Pse ka përmen pas i këndije? Ja, thot unë e valla para i këndije, që qërë Allah s'kan shtë pjatin. Bash ti e pjatin. A mo për ka përmen mas i këndije, ka thonë se koha ma e begatshme ash koha i këndis. E dita, mas i këndije mshelet pazari, që atërë, në fun. Në vend se me përfundu ditën me hajr, ki e përfundon ditën me sherë. Apo ka thonë mas i këndije, se njeri o rritë të nditën prit mishterit, ku të shove mas i këndije se s'po shkon pazari, atërë i këronë. Banë bejnë Allah në rejshë, në kanë dhonë kaqë, pa i dhonë, blerë si e beson e merë artikullin, ki që e ka shitë këtë artikull, edhe me hinë që net nuk e shef Allahun e ti, privot. Dhe ka rejten me emnin Allahun. Ka nga nje me emnin Allahun. Pa atë thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kushtenton ta more një pjesë të dunjos nga vllau i vet, me rejnë, me betim, duke bo berë e ishëm, dije se të takon Allahun azze o gjellë, dhe Allahu azze o gjellë do të jetë i dhëruar. Dhe me një transmitim, tha pejgamberi Allahun, qoftë të beja edhe për një misvak të njum, për një shtak, qoftë edhe beja rejshëm, për një misvak të gjelbërt, apo të njum. Benë Allahun azze o gjellë, nuk preferohat edhe drejt me bo. Pasha Allahun, pasha Allahun, Allahu azze o gjellë, ka ndalu që ne ta keq përdormi emnin e Allahut, mos flasmi me bo bejnë Allah në rejshë, me di që ka do me thonë me bo bejnë në rejshë. Ko të bo e valla, do të thërë, o zoti madhë, të japë të drejtën plotësish, se nëse rejnë, qitë marqesh zbulo. Pra ta thojnë rejnë e i ka kam të shkurt, e i kam të gjata bol, mirë po rënavec i zbulo. Se? Për çka këse i ka dhonë Allah dhe rejta, që Allah të zbulon e ditë, o sot i madhë, të lejoj, që kejtë forcën tonë e të përdorsh, kundra meje, nëse rejnë, kja më bëvalla, bëvalla, do të do sot i madhë, së provomër, me familje, me malë, me shpi, me shnetë, me kejtë si të rejnë, bëvalla, para ta Allah azze o gjellë ka arë shpagimi besë, ka bo besë ka të bajnë, njënë në pëjtrivë, të në më njërën, 3 ditë ishte me agjeru, sa ashtë, kush ka thonë? Nuk është ashtu. Shëriat nuk shpaguat beja, kur banë bejnë Allah dhe do me prish beje. Shpaguat njënë në pëjtrivë, ose e liron një ropë, të cëkarop, thot atëre i veshëmbath, ja blenë ka një katë lëkë dhe dhe vedhë,
Shkon bazar në dukan, tani 100 euro, 1000 euro. Ose, i e pushqim dhe dhe vetëve, i ngop në restoran, si kur ha vetë. Nëse njënën për i këtinve s'mundësh, atër agjero. E Jovic nëse mundët, kje pare, agjero edhe 300 ditë se ke la bejë. Nëse ke mundësin që ti ushqesh, se Allahu Azuajel thot në Kurani Kerim nëse së mund, i diti që privot përshka kos, i diti që privot nga shqiqimi Allahu, a pushtetari, qeveritari, musliman, që nuk kujdeset për popullin e vetë. Në gjënë këtë adith, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nëse një musliman ka morë një përgjegjësi për muslimanët, e pastaj se një shef fityr, votën si ta morë mo, Allah i ta lësht hajrin, si mos prishën zgjedhet mas katër vetëve, shifëm. Ta aji cili, mere manet kujdeset për musliman, pastaj një dhët sekretara, për me gjithë ata, dikun ku amshe dhe një birë ku ka hinja gjë, pastaj thot nuk u ideset për nevojat e popullit të vetë, telashet e popullit të vetë, varfrin e popullit të vetë, thot Allahu do të mshefët prej ati që të shqyqon ditën e gjikimit kër ashtë nevojtar, i nevojshëm dhe i varfër. Pa atë thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ditën e gjikimit ato që i morin përgjegjësi për musliman, bëhen pishman sa tha ishin ato dakord që të hedhën prej nije, prej në qiell në tokë, e vetëm mos kishin qenë përgjegjësa për diçka mbi musliman. Dhe thot pejgamberi Allahu, një musliman që merr përgjegjësinë e vetë vetë, deri në ditën e gjikimit i prangosur, duart të qafa, lidhur mas, jo kështu, po kështu. Thot, kush e zgjidh ata për robëris, ditën e gjikimit, tha mirësit e ti. E nëse ka gjunoe, tha shtrëngojnë më fort. Tha, e walu ha mulame, fillimi amjerim, e usetu anedeme, mesi, dëshprim, dhe fundi, po shtërsim ditën e gjikimit. Pa atë thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, s'ka besimtar musliman që Allahu azza wa jalla ban bikqirs kujdestar të muslimanve edhe vdes, kur vdes, e ai ka tradhtu popullin e vet, vetëm e vetëm s'ka menuhat erën e gjennetit. Këto bëjmë pjesë dhe ato të cilët i ndimojnë, i zirtarizojnë. Të abmi votën, banë pazar për neve. Na të autorizojnë, banë që ka dush tash. Për ata ku erdhë, të Said ibn Jubejri, që Said ibn Jubejri një policë, erun të burgit, e pitë Said ibn Jubejri dhe thotë, ja Said, a marë pjesën e këta jetë? Që Allahu Azuajel ka thonë, wa la tërkenu, ila ledhine valemu fete me sekumun narë, mos anoni të këzullum qartë, se kamë ju prek zjarë mi gjenemit. E pitë Said ibn Jubejri, a jam unë e për atinëve që i kam anu, policë, renë për mojë, tha nuk i e nga atoti, nuk jenë nga ato që i kanë anu të zulumqarë, ti vetë je zulumqarë, si kuraj, si kur Haxhaj ibn Jusuf, kone Haxhaj ibn Jusuf, ta mos jam unë e prej atinëve që kam anu të to, ta jo, ta ti nuk je, ti vetë je zulumqarë, se pa ti, a i zulumin se ne banë, ti e pjesë marës, ti je zulumqarë, kriminel, pa ata, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, jemut o jau me jemut, ka me dek një dit se ka qare pa vdek, dhe ka tradhtu popullin e vetë, e ka shgënje popullin e vetë, s'ka për të hinë gjennetin Allah, edhe nëse s'ka bo
në postin e vetë kufër vetëm se a mëshe se ka po kërkush. Se ka këshirë halët e muslimanëve. Omer ibn Khattabi zbanë të gjumë, për shkak se e kështë dertë këta, që thotën të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, njerëzë më të këshin janë ata të cilët janë përgjegjësa, pushtetar, qeveritar, mirë po me gjithë ata, si janë kujdes për popullin e ti, thotë janë njerëz më të ulët, më të ulët dunjo dhe më të ulët ndaj ditën e gjikimit. A pejgamberi Allahu t'i viziton të fukarat, pejgamberi Allahu t'i viziton të semurit, pejgamberi Allahu prezenton të xhenozat, Omer ibn Khattabi dil të ekshirë të halin, halin e muslimanve që e kanë. Për ata dhe Omeri kërë ndëgjoj një fmi tuk e qajt. Pse po qanë ki fmi? Pitë Omeri pse qanë ki fmi? Se nona ka da pi gjinit. Pse kjo non me da pi gjinit? Tha për shkak se prinsi muslimanve ka morë vendim, nuk ka të ardhura nga bugjeti shtetit për ato fi fmi që janë gjin. Vetëm ato fmi që dalë pi gjinit. E nona ka pas nevoj për të ardhurat për socialno. Ka pas nevoj për ndima, për ata e ndonë bëgjinit, atërë Omer ibn Khattabi, apo Omer ibn Abdulazizi, vendim dhe thot, të ardhura do të ketë për çdo fosh njët porsa i lindur. Për ata në jena pak, se në shumë për para Evropës, veç një 1200 e dishka vetë. Para 1200 vetë, para 1300 vetëve, dhe na ka ardhën deçkit. Ka pas deçk, ka pas për fmi, bikëqirje e fmive, kujdesja për ta, jo vetëm dhe na tre muaj, janë isë shqiptarët me po fmi, nalnu, se na po plavitën këta. Këta da t'i zbojnë të zinë që të shka, për ata u leo të ndërshëm, kja është islami jonë që na krenomu me ta. Të privuarit, nga qëqimi Allahut, janë dhe, si që ka anë në këtë hadith, tre loj njerës. Thot e Buhari radiallahu an, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, tre lloj njerëzve Allahu nuk ju flet në ditën e gjikimit, e as që i shiqon, edhe as që i pastron. Dhe do të kenë dënim të dhëmshëm. Shejhun zani, plaku zinaçar, melikun kadhab, mbret rënavec, ailun mustekbir, fukara krielart. E po mirë më konë i rias, ka dënim. A më jësë i plak. Ai që edhe në pleçni e vazhdojnë zinon. Pa pas nevoj për ta. Ta si zagonis ka nevoj. Aja shi prishon zemrën e ti. Pa ta Allahu Azza wa Jall. E privon nga shiqimi Allahu në ditën e gjikimit. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Nuk publikohat kamota dhe zinoja me një vend. Vetëm ato i kanë dhënë lejë Allahu që Allahu ta shkatron atë popull. Allahu na rujt. Të dihet janë prezent, janë që prezent, po reklamohen për ta. Kurse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka pa zinaçart me dënim të dhëmshëm. E di ta tha melikun kadhab, mbret qeveritar rënavec, rejnë ala pa hip, ala pa ardh, e mos flasmi mama si të venë. Ka thonë pse bashkë mbret i rëna vec me posë këtë ndëshkim? Paj që i sa mbret? A ka të dënim? E dhe aj. A mo ki bashkë s'ka nevoj me rëjnë? Pse po rëjnë? Ti pushtetën e kije, ti gjikatën e kije, ti burkin e kije, këtë ndorë janë a petër rëjnë. Ki është a i cili rëjnë dhe kur s'ka nevoj, pra e kosh për i rëjnë. Si mos rëjnë, si ecë dita mirë. Melikun këtë dhebë, njoni ka mosi me rëjnë, që është i dopë tutët, do një dokument, do asë, në specializojmë rejnë, më zdoj dhe kush hoqë në dhe, valla, rejnë i sa të muni. Jo, a ka vdek ajo ko, kor Abdul Melik ibn Marwani, ishte pushtetar, dhe i paquen fmit e ti të Ismail ibn Ubejdullah, El Mahzumi t'i edukon, i që është në të gjallar t'i jep të rbije. Të ato gjallarë të cilët, jo gjallarë të sotit, të cilët i zgatin të di durt, para se ti zgatin të di komt. Muhammed Ali Pasha, apo Ibrim Pasha, kur pa ta në Siri, në Homs, hinë gjami, mbreti,
edhe e shef një hoqë duke shpjegu kam strit, edhe vend të korruptoj, e merë një qese me dukat jelle afer ati, thot meri, se aj që i shtrin kam nuk da shtrin dorë, aj që i shtrin kam nuk da shtrin dorë. Për këtë asije ato gjallarë të cilës jashtrinit dore nësë Abdul Mëmëri Kibruanit, e po asimi kur ishme Abdulik Mëmëvanin qami, edhe i thanë vesh të aki e nevoj, o hoxha jemi dashër për diçka, tha po e kam turp të jem shtëpin hallau, plipi për dikuj qeter, tha më falë. Falë namazi, kjetë namazi dalin jashtë dhe i thotë, ja e bahasim, a ke nevoj për diçka që që japë, kalëzo të regohë, tha kam nevoj vëllah, tha kalëzo vëllah i do të plësoj, tha kam qef të mbajsh gjenet li, tha smoj, tha kam qef që të shpëtoj bezjarit, tha smoj, lip di shka qeter, tha une tha dunjon ishna në shtëpin e zotit të dunjos ja lipa, e po të lipi ti, une po lipi gjenet, po lipi akiret, tha une ishna shtëpin e Allahot, Allahu që e ka kriju kejtë dunjon, ati vëllah, si kam lip dunjon, e ti e mora që të shanë pëtë lip. Për këtë asi e ishin në të ko, si njerës të cilët, e adhoroni Allahun si i duhet. Abdullim Kurbanim, e qënde, fmit e veti që ishin mbretët, pak t'i apin të rbijë. Edhe kër e që i tha, kam një kërkes, tha mësoja besni kërinë, si që jam mëson Kur'anin, mësoj me folë drej, si që jam mëson Kur'anin, dhe banja të urejtër renën, qoftë nëse a pagesa dhe me mbyqë. E ajde le vladi hajrit. Ta s'ka shku në shkollë, baba thot, hajtë thuj se agoni së mund. Ani babë, venë bëshlija të dera, dilë thuj sa baba këtu, ani babë, mashallah, po ti ma mirë më të morë ftyra, se më të morë gjalli, ma mirë më të morë ftyra, se me dhonë e vladin, pa ta më kalon një përsipjë, një profesore këra pos, në gjipë dhe thojke, fëmija jam e më kalë shpijën krejt, e vetëm e më galzu drejt, tha se rejt, a nëse e then një bardak, një gotë tha dhe më ren, tha s'ka piti. Ta diri pëse, tha se gotë a bardaku blejët, a bes një kërija s'blejët. E ta ka dhe shpijën shpija marot. Ndërë ta bes një kërija me folë drejtë, nuk blejët. Pa ata ishin gjenerat të cilë nuk e dishin se qka në rena. A ndërëzë tash me vetë, a ka dhe një ditë që i qunë sabat dhe s'ki rejt, që a thot, me thonë jo t'kisha rejt. Me thonë jo t'kisha rejt, do të thot se s'ka ditë, që i qelë misit, vetëm zena, mashallah, me një rejt, e në gjëndina shqiptart, fëmijën e mësoj me rejt për njëp, janë e mëcu ucëllën me më në takë, edhe i mija ta notën mitët të e thithën të ngre kushe po qëtë dishkas qëtë kurgjo. Në në mënaje në të dresiratëm, në të ushtrum, për në gjep, stash kemi, mësomu me rejt. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në tregojnë gjithashtu se do të jeti privuar nga shqiqimi Allahut, a i cili ashë mbret dhe rejt, pa pos nevoj, mirë po e ka hobi me rejt. Ja ashtu dhe fukaraja krijelart. Allahu Azza wa Jall nuk e don krijelart. Do ta i cili e ka një grimc krijelartësie në zemër, s'ka për të hyrë në xhenetin Allahut. Ke edhe fukara, edhe krijelart. Për ata, për fat keq në shqiptar, edhe fukara lipsa, edhe azgona. I po, hajde më ran punë, s'kam vakt. E ku ke eve pronë, ke është kafe, e ditër, në gjumë. Pra edhe fukara, edhe lips,
edhe krijelar, edhe kejt, Allahu Azza wa Jalla na ruaj. Pa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thon krijelar në ditën e gjikimit rinjallën para Allahut në formën e njerit atë vegli sa bubreci. Jaqshahu mu dhullu bin kulli mekan, i nënçmuar në të gjithë anët. Ai që nuk e shef Allahun, gjithashtu ai cili e pengon ujin nga të qert. Qi e jot, kush e jot ka nevoj për uj? Jo. Ska me pi uj. Për shkak se unë e kam prun. Unë e kam prun se evë, ti e ki prun? Pi ku ki im, rejena në tokë? Sa fell? Pra këta si e thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe nuk e shef Allahun ditën e gjikimit, ai cili e pengon ujin që të arrite në barkun e një gjallënesës. Derisa ka thot pejgamberi Allahut, se Allahu Azza wa Jall e ka falën një gru lavire, cila ka bo zino me pare. Vetëm për shkak një veprës të sinqert për Allah të mirë. E cila ka bo një qenë, që e ka nëzirë gjuën, e ka lepi dhe eur, pi eqjes, dhe ka thonë kë gru, ka pas ka kaplu eqjesin, shpka të kaplu pak mu e për parë. E merë këpucën e saj, hinë bonarë mrejna, e mush këpucën me ujë. Dhe e merë qenit, je jep qenit me pi, dhe qenit pi dhe shkonë, thot për jameri sallallahu alaihi wasallam, zinon që e ka bo, gjunojnë që e ka bo, Allahu e ka falë. Ta një Rasulullah dhe për qenë në këne se vaba, ka thonë për gjdo shpirt që i bani mirë ndaj ati keni se vaba. A më jo me rujtë qenë, po qeni që janë shënë të cakë, qeni nuk është me rujtë shpirt. Allahu Azza wa Jalla nuk a kriju qenin që ti e me anë shpirt, a i me të bon ti e miqasi. Nuk a bon Allahu Azza wa Jalla qenin. Ka thonë për jameri Allahu në shtëpi që i qeni nuk hinë me lachët e rahmetit. Në shtëpi që hinë qeni për gjdo ditë, ka një kodër se vape i hupni. Na të shtëpi që i qeni hinë shejtanet. Moca po, kam pi për e mërë Allah, ka thonë që ka thuj për mocën, apo mitën që ka i thojnë disa shqiptar, ka thonë moca apo mitëca ashtë nga ato që qarkullon hecën mesin duaj. Pra jo edhe me ta lepi, edhe me lepi ujin ku e pi, s'ka problem se anë e pastrë. Pa edhe me hongën për shashin tanë, edhe ti ha, s'ka problem. Për shkak se është e pastë, ndër të qeni nuk është i pastër, në veçanti ligat e qenit, jargët e qenit janë pa pastër. Ka thonë pejgamberi Allahu, nëse ju prek qeni lënë atë peck, 7 herë me dhe, një herë me ujë. Disa kanë thonë se detergjenja e sotmit e vazhavenson këtë. E disa kanë thonë, jo, mërë me dhe, se i vetëmi dhe evi që i mitë bakterjet e qenit.